mëngjes, kur qielli hap sytë e kaltër, era e mbledh aromën e livadeve dhe e shpërndan mbi qatit e botës si një lutje që nuk njeh kufi. Dielli nuk vjen vetëm për të ndriçuar, por për t'ua kujtuar luleve të qelin, lumenjve të këndojnë me gurët dhe zemrave të mos e harrojnë dashurin. Një pemë vetme në mes të fushës u fal hije edhe atyre që nuk e njohin. Kështu flet mirësia me vepra falas. Paqja është një zog me krah drite që zbret mbi duart e pajtuara. Ajo nuk dërton fron për askënd, por shtëpi për çdo buzëqeshje. Shpresa është burimi i fshehur që nuk shteron as në vapën më të madhe. Ajo rrjedh në për shpirt si ujë mali, i kthjellët, i qetë dhe jetë dhënës. Jeta është një kopsht në stin të pafundme, ku çdo agim mbjell një mundësi të re, aty ku mbin një fjalë e mirë, lulzon edhe një zemër. Prandaj, ecë si drita mbi ves, qetë, por duke lënë shkëlqim. Duaj botën me shpirt të hapur, fale fjalën që ngro, dorën që ngre, dhe mbaje shpresën si një flak të qetë. Sepse çdo grimës dashurie e dhuruar është një farë dielli në tokën e njerëzimit.